Për shëndajtje fëmi, jemi në lëndër matematik, klasa e dytë. Tema e radhës është monedat. Pra, do flasim për monedat. Monedat që përdoren në vendin tonë. Kemi folur për monedat, paraja, kemi folur për paranë, dhe kemi thënë se paraja në fundë fundit është një mallë, e cila nga vjen në ndihme për të kryer blerje ose për të marë mallra dhe shërbime të ndryshme. Pra, paraja, moneda në këtë rast, është pjesë e jetës sonë, pjesë e blerjeve dhe shqitjeve të mandrave dhe shërbimeve të ndryshme. Do njëhemi me monedat që qarkulloj në vendin tonë, pra monedat në vendin tonë. Monedat në vendin tonë i kemi dy lojëshe, moneda metalike dhe ja ku janë, fëmi, të gjitha mënedat metalike që qarkullojnë në vendin tonë, që janë në, në përdorim në vendin tonë. Dhe ato janë, përfjullin nga mënedat me vogël, një lek. Pastaj, pesë. Pastaj, vazhdojmë, dhjetë lek, një zet lek, pesë dhjetë lek, një qintë lek. Këto janë mënedat metalike që qarkullojnë në vendin tonë që përdore në vendin tonë. Edhe njerë, ato qënë moneda metalike. Po mirë, shikojmë të tjera moneda që arkulojnë të tjera moneda, përdorim ne jo të monedat metalike. Dhe këto qënë kartë moneda. Qënë kartë moneda fëmi, sepse ato janë prej letre. Pra, këto moneda janë letër. Kartë monedat që arkulojnë në vendin tonë janë, Filojnë nga vlera. Një kartë monedë tjetër me vogël, do të atregojmë edhe më pas fëmi, në këtë pamje nuk është, atere. Po të regoj vlerën më të vogël të këtyre kartë monedave, 500 lekëshe, 1.000 lekë, 2.000 lekë dhe 5.000 lekë. është edhe një tjetër monedë që do të anëzjerim në vazhdimësi me ushtrimet, 200 lek. Pra, moneda, kartë moneda, me vlerë më të vogëllë në vendin tonë është kartë moneda prej 200 lekësh. Pasaj vjen kjo kartë monedë 500 lekëshe, 1.000, 2.000 dhe 5.000 lek. Do kryem ushtrime, pra do veprojmë me këto kartë monedat. Edhe njerë, këto quen kartë monedat monedat në vendin tonë vazhdojmë. Kemi 100 lekë. Këto 100 lekë do t'i këmbejmë me 100 monedat të tjera. Si duhet e Kujdes, monedat metalike. Për të plotësuar 100 lekë, qëfar monedash? Cilat janë ato 100 moneda që në plotësojnë të vlerë? unë i dhatë një lekshe, atere, një qindë monedat do të jenë në një lekshe, dhe vlera e këtyre të një qindave është një qindë lekë. Veshdojmë, sa moneda një zetë lekshe në duen për të plotësuar vlerën një qindë, sa moneda një zetë lekshe? Në duen 5 moneda 20 lekshe, fëmi, sepse 5 shumëzim një zetë jep vlerën një qindë. Sa moneda vjetë lekëshe na duen për të plotësuar vlerën një qindë? Për të plotësuar vlerën një qindë na duen vjetë moneda vjetë lekëshe. Pra, vjetë moneda vjetë lekëshe na plotësoj në vlerën një qindë. Kemi 5 moneda, po si do t'jen këto 5 moneda? sa lekë që të nga plotësoj në vlerën 100 lekë? E shikojmë, këto pes moneda duhet i jenë 20 zetë lekëshe, sepse 5 shumë në zimë një është e barabartë me 100. Tjetër, dy moneda, cilat janë ato dy moneda që nga plotësoj në vlerën 100 lekë. Këto moneda janë 50 lekëshe pra 2 monedha 50 lekëshe na plotsojnë vlerën 100 lekë. Atëherë, të gjitha monedhat që ne përdorëm ishin monedha metalike. 100 monedha 1 lekëshe metalike plotsojnë vlerën 100 lekë. 20 monedha 5 lekëshe plotsojnë vlerën 100. 10 monedha 10 lekëshe plëcojmë vlerën i qinë, sepse 10 shumëzim 10 bërë një qinë. 5 moneda 20 lekëshe, edhe kjo plëcojmë vlerën i qinë, sepse 5 shumëzim 20 bërë bërtë më një qinë. Dhe 2 moneda 50 lekëshe, japim vlerën një qinë, sepse 2 shumëzim 50 bërë bërtë më një qinë. Si themi ndryshe fëmi, kur kemi shumëzimin me 2, dy, dy fishojmë këtë monedë 50 lekëshe, dhe do marim vlerën 100 lek, pra do marim vlerën prej 100 lek ësht. Një tjetër ushtrim, shikoni, kam paracitur të gjitha lojit e monedave me talike që qarkulloj në vëndin tonë. I kemi të gjitha këtu. Qfar ushtrimi do të kryejme? Shikoni pak, qfar veprim të ri, dhe ushtrim paralel. Edhe këtu janë ato monedha, por të vendosura me radhë. Atere, ne do shikojmë në numrin përse cilën nga këto moneda. Pra, sa monedat të cilën ndodhen këtu në bashkësin tonë? Atere, janë 5 moneda një lekshe. Po, 1, 2, 3, 4, 5. Tjetër, 4 moneda, 5 lekshe. 1, 2, 3, 4. Veshdojnë. Gjashtë moneda, djetë lekëshe. I shojmë së bashku një, dë, tre, katër, pesë, gjashtë. Pra kemi gjashtë moneda, djetë lekëshe. Katër moneda, njëzet lekëshe. Ndo në këtë bashkë si monedash, po. Një, dë, tre, katër moneda, njëzet lekëshe. Po pesë djetë lekëshe, janë numëruar dhe kanë dalë pesë moneda. I shojmë dhe së bashku, fëmi i ja një monedë 50 lekëshe, 2, 3, 4, 5 moneda 50 lekëshe. Dhe e fundit, sa moneda 100 lekëshe ndodhe në këtë bashkë si monedash, e shojmë së bashku 1, 2, 3, 4, 5, pra kemi 5 moneda 100 lekëshe. Po mirë, konvertojmë vlerën e tyre numrin e monedave e gjetëm. Po, 5 moneda, 1 lek shësaj, kanë vlerën 5. Tjetër, 4 moneda, 5 lek shësaj, kanë vlerën 20, sepse 4 shumëzim, 5 bëjë 20 po 6 moneda 10 lekshe, 6 të e kanë vlerën, sepse 6 të shumëzim 10 e barabartë me 6 të 4 moneda edhe 20 lekshe, e kanë vlerën 80, pse? Sepse 4 shumëzim 20, je vlerën 80, 5 moneda 50 lekshe, e kanë vlerën 250, sepse 5 shumëzim 50, je vlerën 250, dhe 5 moneda 100 lekshe e kanë vlerën 500, sepse 5 shumëzim 100 fëmi, jep vlerën 500 që farë bëmë në këtë veprimtari, të kjo grumbull monedash, ne i numëruam dhe përcaktuam numërim për se cilën monedë, dhe në kra përcaktuam vlerën si pas numërit të monedave. Pra, monedat që ndodheshin këtu, kishin vlerat për kace, këto që janë shënuar në krahun e djathë. Një tjetër veprimtari, po tashmë me, katë, me kartë monedha. Ja, fëmiku, e kam kartë monedha 200 lekësha. Kjo është kartë monedha 200 lekësha që qarkullon në vendin tonë. Pra, janë këto kartë monedha që qarkullon në vendin tonë. I shikojmë dhe njërë bashku, 200 lekë, 500 lekë, 1000 lekë, 5000 lekë dhe 2000 është dhe moneda 2.000 lekësha. Atere, kemi disa ushtrime. Pra, kam vërë një bashkësi me disa kartë monedha. E gjejmë vlerën? Sa është vlera e këtyre të trejave? Do t'i mbledhim. 1.000 plus 1.000, 2.000 plus 500, 2.500. Pra, këto tre mon kartë monedha e kanë vlerën 2.500 lekë. Shikojmë tjetërën. Kemi kartë 4 kartë monedha me vlerën 200 lekë. 4 shumëzim 200 e barabart me 800 ose i mbledhim një nga një 200 plus 200, 400 plus 200, 600 plus 200, 800 pa, pra vlerën këto të 4 e ka në 800 lekë vazhdojmë me vlerën e kartëmonedave këtu si për i shikojmë që, qëfar kartëmonedash kemi një 5.000 lekëshe dhe 2.500 lekëshe Hajdim ledhim, 5.000 plus 500, 5.500 plus 500 të tjera, 6.000 lekë, pra vlera e këtyre është 6.000 lekë. Shikojmë këtu, kemi edhe më shumë kartë moneda, një 5.000, një 1.000, një 500 she, dhe një 200, she. e gjejmë vlerën e të gjitha këtyre kartë monedave, 5.000 plus 1.000, 6.000 plus 500, 6.500, plus 200, 6.700 lek është vlera e këtyre kartë monedave. Me këtë veprimtari, pra, këmbimin dhe përcaktimin e vlerave të kartë monedave apo të monedave metalike në disa mënyrat të ndryshme, ne kemi erdhur në fund të mësimit. Fëmi, do t'ju rekomandoja që veprim të të tila me kartë moneda, pra t'i këmbeni ose të bashkoni disa kartë moneda ose disa moneda metalike të ndryshme dhe të gjeni vlerat e tyre. Do t'ja u rekomandoja të mereshit në shtëpituaja. Unë ju falenderoj që ju kisha pjes. Miru pafshim!